Rikthehemi përsëri në studio të dashur miq, shpeshherë i thuhet vajzave gjesht princin e kaltër, inshallah e gjen princin e kaltër. Por shumë herë princi i kaltër, sidomos edhe e kemi mësuar nga bota, ka rastisur që nuk ka sjellë dhe nuk ka patur vetëm kalin e bardhë, por ka patur edhe problematika. Jo vetëm mbretëritë e mëdha, por dhe mbretëritë e vogla kanë patur skandalet e tyre. Se mendonim që mund të ndodhte edhe në Shqipëri. Në këtë rast nuk bëhet thjesht fjalë për një skandal, bëhet fjalë në fakt për një episod edhe një moment dhune. Ju e dini, e kemi trajtuar edhe gjatë ditës së ditshme sapo ishte raportuar, le të themi, lajmi. Ajo që mësuam gjatë ditës së ditshme ishte se kishte dy denoncime për dhunë nga të dyja palët, nga Prince Leka, por dhe nga bashkëshortja e tij, ende ligjërisht bashkëshorte, për disa mesati divorci nuk ka ndodhur nga ana ligjore, Elia Zaria. Dhe më pas janë publikuar pamje të rënda dhe të vërtet të vështira. Filmike si fillim dhe më pas janë ekstrapoluar fotografi nga këto. Po, është vërtet, pamje filmike të një momenti, le të themi, debati, por edhe konflikti fizik mes Elias edhe Prince Lekës, ku ajo në fakt dëgjohet, dërsa i thot, ti ke prekur me dorë babain tim, që të kam bajtur me buk, i ke gjuajtur babain tim që është vetëm 70 vjeç, do të të shoj në gjyqë, ti nuk... Dhe më pas dhe disa akuzat të tjera... E ka akuzuar, po, e ka akuzuar në falsifikime. Po, kjo është vërtet, akuzat të tjera për falsifikim edhe të përsa përket arsimimit të ti. Po, kjo është një tjetër çështje. Ne, ka shumë detaje dhe shumë element që do t'i diskutojmë hap pasapi, por e para duat ju prezentoj të ftuari, do të flasim me zotin Ekrem Spahiu, ish deputet, kryetar i Partisë Lëvizja e Legalitetit, mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Ina Kolçaku, aktivistja është me ne, mirë se vjen Ina. Do të flasim me Flavio Qari, mbies gazetarin, moderatorin, përshëndetim me si që të kemi. Ndërkaj që Gylsen Zhdhim, avokatin, ndodhet në studion tjetër, e tham dhe pak më përpara, do të vazhdoj të qëndroj me ne. Faleminderit avokat. Ka shumë detaje. Kemi një dëshmi, Flavio, të princit, apo jo? Një dëshmi të plot të dhënë nga ana e princit, që thot, ka që në ora 15:20, kam shkuar në rezidencë, do të takoj... Çështja e dollapit? Po, vajzën time 3-vjeçare, pasi... Ishte e rëndësishme të thuaj çështja e dollapit, ndjesë, ndoshta publiku nuk e di. Pra, një dollap i cili ishte boshaktisur, por ata nuk ishin në dakordsi për këtë gjë. Është një detaj jo thelpsor, por justifikon dhe arsyeton faktin që ishte në një ditë jo kur do duhet të takonte vajzën, se ka qenë rastësisht vajza aty në shoqërinë e gjyshit, dhe thjesht ky është drejtori i rezidencës, pra për të shpjeguar pse ishte aty në një ditë kur do duhet të ishte në banesë jo për të takuar vajzën, por për të sqaruar për çështjen e dollapit. Mund se nëse po të lutem, po të lutem, po. Deklarata sigurisht që Flavio raporton si gazetar, nën të dhënat që ka. Sigurisht që më prezantuat edhe në këtë cilësi, kam qenë, jam dhe do të jem shumë afër familjes mbretërore. Dhe këto nuk i kam me të dëgjuar e lexuar, por i kam drejt për drejt nga princi, që sigurisht jam takuar dje edhe sot. Për këtë çështje, sepse ku i shef këtë video, pa përdorur emra, është pothuajse nuk i bën përshtypje shumë... Po s'kemi kalu këtë video si koment. Qytetarve. Por ku del ke emrat, pastaj me njëherë e bën gjithë këtë burë. Zoti Spahiu, nga ana gazetareske, Flavio referohet disa të dhënave që i ka dhënë vetë. Një paralelisht një video e tillë do ishim mbledhur prapë qoftë apo mos qoftë princi. Kush do qoftë? Po më që se kemi mblidhemi gjithë të ditë në jemi mësuar. Ka patur një marveshje, krejtësisht edhe një kontrat me ish bashortën Elia, që do të vinte 2 orë në ditë për të takuar vajzën e vogël. Çdo ditë? Çdo ditë. Okej. Dhe në këtë orë, nga ora 15:15, ka shkuar pikërisht për të takuar vajzën. Në momentin që se ajo është në katin e dytë, ka kaluar të koridori, një nga ato raftet ka qenë e hapur dhe e lëvizur. Dhe i ka thënë administratorit të rezidencës, çfarë është kjo? Pra, edhe e është mbyllur, kaq. Ka shkuar të takoj vajzën, të dhoma. Dhe vajza ka qenë me gjyshin. Po, me gjyshin. Pra, në këtë rast me babain e Elia Zaharis, me Gjergj Zaharin. Po. Okej. Ka takuar vajzën, për mallimi, se edhe këto virozat e gripit, sigurisht që ka shkuar edhe më shpesh. Dhe nuk ka patur problem deri në atë moment. Vajza tani është se për koincidencë ka lindur me 22 tetor, ditë që ka ndruar jetë mbretëresha Geraldine. Edhe emri i saj pikërisht është po. Pikërisht. Ajo sot është rreth 3 vjeç e gjysmë. Kështu që edhe kupton pak, po edhe flet. A qenë pranishme në momentet e dhunës vajza? Ja, ja. Ku ka qenë vajza? Në dhomë.
Kurse këto janë në ambientet e poshtme janë bërë. Ka qenë katin e dytë. Ka dëgjuar ulërimin. Video është ambientet e poshtme. Po, domethënë ulërimat janë dëgjuar. Vajza e ka. Ja, ja ta shpjegoj zoti Spaja. Çfarë po dalin te thelbja? Pra, edhe vajza i thot gjyshi ka thënë kështu. Thot një dy fjalë, vetëm dy fjalë, që sigurisht ishin tranda. Pra ofenduese. Pra gjyshi ka thënë kështu për ty. Ka thënë dy fjalë s'po i bëj të ditura. Edhe këtu më një herë edhe princi ka reaguar. Thot a ka mundësi që të na lejesh vetëm me vajzën. I thot Gjergj, pra ish vjerrit në këtë rast. Po. Ai jo që largohet, por e ofendon edhe më keq. E ne thot ti duhet dalësh në sy duhet, pra ti duhet dalësh nga shtëpia. Tani si mund të ndodhe kjo? Princi dhe po flasim ka, për rezidencën e familjes mbretërore. Jo, thjesht pra, për ta qartësuar që gjithçka ka ndodhur këtu te kjo. Princi Leka, duke dashur të evitoje gjithçka për këtë periudhë derisa të bënte edhe seanca gjyqësore, ka nënshkruar një kontratë për sa i përket takimeve me vajzën, me Elian. Po. Me vajzën, me Geraldinën. E kuptoj, mi pra, ka nënshkruar kontratën me Elian për takimet me vajzën. Para noterit, po, pra një kontratë në lidhje me pasurinë që do t'i leje Elias dhe vajzës, dhe një marveshje për me shkuar në gjukatë për zgjidhjen e martesës. Të dyja këto janë të noterizuara. Okej, okay, zëtis pa ju, kur ka startuar dhuna? Kur ka filluar dhuna dhe pse? Dhuna, në këtë moment, pra, në këtë moment, pra, në këtë moment që princi i ka thënë, a ka mundësi që të dilni edhe të mlini si pas marveshjes e kontratës që kemi bërë. Dhe aty është Elia, dhe aty ka filluar, dhe me thënë, a i ka thënë dil për jashtë, pra të dale nga shpia e ti, sepse në ka disa muaj, që a i ka, me gjithë se ka rezidencën, edhe pritjeve. Së pra, sa më pak teknikë dhe sa më pranë po, po, ka shumë rëndësi kjo sqarimi. Është dhunuar princi apo jo? Po si sa është dhunuar? Në syrin e vajzës? Në koridore. Në koridore. Pra, le të themi në syrin e vajzës se duket që s'janë kujdesur as që vajza ta mbajnë jashtë konflikteve, gjatë koridorëve. Keq për babain vajzës. Ai është i dhunuar dhe i goditur. S'është kujdes njëri për këtë fëmijë. Edhe domethën ekspertiz. Pra, goditur nga Gjergj Zaharia. Po. Më pas ka ardhur Elia, ju pyes sepse ka një informacion, një ekspertizë e bërë publike gjatë ditës së dielën, një ligjore që Elia Zaharia ka shenja dhune në kratë e saj. Po, a është goditur Elia nga princi? Edhe një absolut gjë. Ju do t'ju bëj me dije ju dhe gjithë opinionit publik. Në mënyrë kategorike se e njoh shumë mirë dhe nuk jam emocional, po jam shumë racional. Djalë më të kulturuar, më të civil, më mirë arsimuar dhe më human në çdo drejtim nuk ka. Po ky është një pretendim nga ana juaj, ne nuk e kemi. Po jo, nuk është pretendim, është një realitet. Po ju keni ftuar këtu pra. Okej. Pra është një realitet dhe nuk mund ta mendoj dhe jo unë pas kush që princi mund të godasë njëri. Ne nuk e shikojmë fizikun, po në mënyrë apo në mënyrë tjetër. Do ta përhapë pa debatë se unë monolog. Në kategorikë princi është i goditur. Është i goditur. Po ai nuk ka shku të bëjë vaji. Qartë, është goditur, është i goditur princi. E para një herë jam kam tendencën të jem dakord me zotin Spaja, çështja është që ne nuk prisnim as shifnim atë lloj video dhe në gjithë për masat e veta dhe mos ishte princi dhe bashkëshortja e tij, edhe dy qytetarë zakonshëm është prapë një video që shqetëson dhe trishton mbi të gjitha. Kemi të bëjmë një trishtim. Do isha tendencialisht shumë dakord në atë moment, duhet ta themi që në atë video ka dhunë. Nga kush? Në atë video ka dhunë nga të dyja palët. Dhe edhe Elia, unë kam një moment që jam absolutisht kundër xhirimit të asaj video nga ana e princit, absolutisht më duket një gest i shëmtuar, e kuptoj që mund ta ketë bërë për të rrit veten për një eventualitet gjyqësor. Por sipas hetimeve deri tani të policisë, ajo video ka dalë nga princi në një caktuar, sepse kur kam rritur. Në gjë, kjo është. Po të lutem mos më ndërpret, të lutem. Jo, po të dezinformoj. Dakor, por kjo është. Po shpjegoj faktet e kronikës. Më lër të shpjegoj faktet e kronikës dhe hajde diskutojmë. Ti flet me pamjen e kronikës, u po thon me realitetin. Faktet e kronikës. Secili nga ne ka faktet e veta. Më lër ti ti rendis të mia. Çështja është, ajo video ka shkuar dhe në polici dhe në njerëz të tjerë. Në media. Në njerëz të tjerë. Njerëz të tjerë njohje jashtë gazetarëve. E kuptoj. Dhe diku ka rrjedhur pasaj. Dhe sipas kronologjisë
që na ofrohet deri në këto momente, okay. ka dalë nga dy burime. Thjesht nga civilët ka dalë pak orë për para policis. E qartë, se urtë... Sepse ka dalë ajo nga komisariati një. E kuptoj, sepse tani është bërë çështje me policinë e shtetit kjo. Deri në këto momente dim vetëm për këtë video. Çështja okay. është, edhe për të rikthyer te dhuna që më pyete. Elia, në një moment unë kam një keqardhje shumë të madhe. Kjo është pjesa parë ishte për faktin që ai e ka xhiruar atë video dhe ka likuar. E dyta është zonja Zaharia në një moment më duket shumë e çuditshme, do duhet mos bëja konspiracion, po një grua që është në një konflikt në një sherr me të shoqin, aq të agravuar, nuk mendoj se në atë moment ajo është e shqetësuar për popullin apo për shtetin shqiptar. Po pse thua këtë? Po të shofësh tre fjalitë e fundit, më duken kretë pa vënda. Fjalitë e fundit të Elias. I ke dërzuar shteti shqiptar një milion fall. Po ti e tu zonë, po i thoshte fakte që do të ishim më fal. Ti po zihesh me babën e kalamojve tu dhe të plas shumë ty për popullin shqiptar në atë moment? Po jo. Okej, okay, me që jemi te fëmijët, lutem përpara se të dëgjojmë edhe mendimin e Inës. Lajmi më i fundit është që gjykatësi i dhomës civile në Tiranë ka pranuar kërkesën për urdhër mbrojtje nga njëri tjetri, si të Elias, por edhe të Princ Lekës, pra të dyja palve, por vendimi, si pas gazetarës Anila Hoxha, që me sa duket e ka ndjekur natyrisht këtë proces, nga gjyqtari Artan Haradinaj, është që Princ Leka, kur të takoj fëmijën, duhet jetë e pranishme dadoja. Pra, duhet jetë e pranishme dadoja. A mund të ndërhypa? Po, të gjëmë dhe Inën, se s'ka folur fare, pastaj edhe avokatin. Do kemi mundësi, vazhdoj minuta, kështu që do kemi mundësi diskutime. Duhet të bëj një parantesë, kam shumë të rëndësishme mënyra se si e kujtoi unë mbretin Zog edhe gjithë periudhën e mbretërisë dhe ajo që mendojnë që ishte shumë e rëndësishme, të paktën në aspektin e aktivistëve, ishte që gratë filluan të ishnin perçet, filluan të kishte aktivitete, not, tenis, etj. Pra erdhi një lloj emancipimi në Shqipëri, dhe unë kam shumë të rëndësishme ta them këtë gjë sepse ka qenë thuaj se një nga kontributet e para në aspektin feminist dhe të grave të lirive të barabarta në Shqipëri. Thënë kjo, ajo që ne presim dhe ajo që se cilin nga ne pret, nga një familje mbretërore, nga një pozicion politik i rëndësishëm ministër, kryeministër, duam apo nuk duam ne, edhe pse ndonjëherë duket patetike dhe mund të më thoj dikush që pse princi s'pas ka drejt bëhet me nerva, kurse një njeri normal ka pak më shumë të drejt bëhet me nerva, në fund të ditës po flasim për dy njerëz. Sepse kjo është përgjegjësia dhe vështirësia që vjen me një titull apo me një pozicion dhe për këtë janë shkruar libra dhe për këtë bëhet fjalë dhe për këtë për shkakun për këtë arsye unë nuk pranoj që të hyj në politikë ose nuk pranoj që të marr pozicionin që nuk i përmbajmë dot sepse dua të mund të dal bie e tha sepse dua të mund të dal me gjoksin jashtë në një pozicion politik nuk do të mund ta bëj etj etj pra secili nga ne ka ato limitet e veta por mua më pëlqejn shumë njerëzit që respektojnë etikën që vjen me profesionin ishte vetëm një moment që unë mund të justifikoj njerëz që nuk e presin këto pamje nga princi i Shqipërisë. Pra dhe ti të duket gjesi ullët filmimi? Unë, e asaj video? Mua nuk më pëlqen cënimi privatësisë në asnjë lloj dimensioni, kështu që nuk kam se si të jem dakord me video. Ndërkohë, në aspektin individual, personal, të asaj çfarë ka dashur ndoshta princi ose Elia, që jam dakord me Flavion që shumë e qartë që po bëjë një video, u kujdes qartësisht që të thoshte që babajm të kam bajt me bukë që ishte një nga shprejt me qesharake dhe unë kam bërë një batut në Instagram, që diplomat e tua të falsifikuara se ti ke 4 klasë shkollë, prap kam bërë një batut në Instagram që aristokratët japin doktoratur princit klasë 4. Më thënë, janë disa detaje që Elia ka thënë që të për të cilat është siguruar... Mund të jetë edhe në nerva e sipër, në nerva e sipër njëri u edhe... Jo, në nerva e sipër ti nuk mund të shpikësh një diplom të falsifikuar ose babajm... Mirë. Do me thënë, ti e në palatin mbretëror të princit shqiptar dhe po i thua princit në palatin e vetë mbretëror që ja ti jot e ka majt me buk, nuk e di sa të ardhura kanë si familje, që të mund të përballojnë jetesën e princit, por ndoshta unë do të jem perandoresha e Shqipërisë me jetën që bëjnë qofse princin e mbaka me bukë një 70 vjeçar, që thot Elia. Kështu që për mua patjetër e vetëdijshme për çfarë po ndodhte në video, ja nuk jam dakord fare që në një gjendje aq të rënduar një vajzë apo dhe një djalë nuk ka lidhje gjinia të mund të publikohet në media sociale, sepse patjetër që e dënoi si gjest, por nga ana tjetër fjalët e thëna dhe agresioni i vëzhguar nga vajza, sepse unë nuk besoj që vajza nuk ka qenë aty e para apo nuk ka dëgjuar. Fëmijët janë aq inteligjencë, sa dhe në një familje më normale, debat shikimin e prindërve arrin ta dallojnë. Ishin pikërisht fjalët e vajzës që e kanë ndezur. Ndërkohë paralelisht po nga dëshmia që morëm në studio, fakti që gjyshi ose mamaja i thon vajzës që babai jot kështu, babai jot ashtu ose
dhe nga anët familje. Pra ka një presion da i fëmijës. Kjo është, nuk mund të apranoj nga dy njërës intelektual, nga dy njërës që ne ju shihnim video dhe na shitën dasmën më intelektuale dhe më rojale të shekullit. Mbretëror. Ajo që pretendoj unë nga nivellet të caktuara të edukimit, është që minimalisht të jenë të edukuar në aspektin njerëzor. Që do të thotë, ti nuk i thua vajzës, unë jam e prindër divorcuar, i madh dhe i me më, nuk më kam folur kur keq për njëri tjetrin. Një familje shumë e thjeshtë. Kjo duhet ndodhi edhe në familjen mbretërore. Qartë. Kështu që për mua kjo lë një shije shumë të keqe dhe unë do doja që në gjyq për cili do të mbaj fëmijën nga psikologët të konsiderohet mënyra se si po edukohet princesha jonë Geraldine, sepse në fund të ditës është princesha shqiptare. I kanë në mfalë, do të nërhyt. Po, shumë shkurt që të shkëm të avokati, po. Jënë të përcaktuar edhe në marveshje edhe në kontratë. Pra, vajzën do të mbaje Elja. Ashtë përcaktuar. Dhe gjithë kujdesin në aspektin financiar, do të paguje princi deri sa të jetë... Pra kjo është marveshje që kanë rënë dhe orë. Po, kanë rënë dhe orë. Para martesore? Jo, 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 jo. Tani pas ndarjes. Dhe pra, jenë të përcaktuar gjithë shka. Dhe unë kam qëlluar disa herë, që ishi shumë të qetë, dhe duke rezatuar... Atër pëse këj konflikt, pra, nëse çdo gjë është ndarë mirë. Duke rezatuar, edhe një civilizim, edhe një, do më tha, një imazh, sepse që ti më zë sinqer. Po mirë, zë të spajë ndjes, me lejoni të kundështoj në një ndrejtim. Po pritë, për fjallë, nuk kundështoj. Nëse princi do të marë kudestarin e fëmive dhe gjithë këtë për shumë, jo, nuk do të mbaj, ja ka marë kudestarin. Falë, ja ka lënë... Ka rënda kur para praktisë. Nuk e ka. Më falë, që ose do të kishim leka treshin, do të ambante princi fëmin, apo... Aja, u po flasim për gjënë konkrete. Si me ndonë, se jam kurioz, e të më përshu përshtypje që princi... Pra, i ka dhënë, si pas kontratës, përfiton një ambien... Një qëfar? Banimin, ambien shpi, po si përpache, rreth 300 metra katërorë, në palatin, në bas hotel dajtit. Pra, gjitur me palatin mbretërorë? Gjitur me palatin mbretërorë. Ok, e kuptoj. Përfiton një njësi trektare. Qartë. Dyqan, edhe pjesë të tjera, që e ka ra, se duhet të kuptoj, që asë një gjën nuk përfiton Elja nga ndarje e pasurisë. Sepse me ligjet shqiptare është trashëguar. Se gjithë pasuria është e trashëguar. Dhe asë gjësë kanë vënë basë martesë. Pra është qështë të shire në kërash të princit. Unë me vjen shumë keqë. Ashtë një video që ka skandalizu të gjithë. Se duhet të bëndat të video? Ju thanë që është një djalë shumë i kulturuar, shumë i arsimirë, arsimuar. Lajmi këtu ka bë video, nuk ka bë procesi i zgjidhjes martesës së princit. Lajmi është të. Pse ka bë lajmi? Pse? Ku e ka dërgu princin, nga momenti i kësaj video, është njësë drejt në komisaratin numër një. Dhe i ka drejtusit të komisaratit, i ka thënë, unë do të dërzoj edhe një kërkes, edhe... Me zarfë të mbyllur. Po, deklaratën, edhe, do më thënë, videon. Po. Në videon. Dhe i ka thënë, ju lutëm, këtë video ka mund originalin dhe ju. Dhe unë nuk du të dale privatësia ime, por edhe duke respektu ligjit, duke respektu ligjit, duke respektu ligjit, që a janë prov dhe nuk dalin prov. Fakti që provat dalin në të gjitha prokurit, polici, gjukata, i nxjerrin me njëherë pa dalë personin që ka bërë ankimimin. Video, pra video ka dalë me njëherë. Dhe ju dyshoni që është ka dalë nga policia. Është provuar që ka dalë nga policia. Është e provuar. Është vërtetuar që ka dalë. Në çfarë interesi logjik do të kishte princi të nxirrë në atë video? Mbase për të treguar që është ai viktimë e kësaj gjëje. Jo, po çfarë? Avokati ka 20 minuta që princi po del me të dashurën e re nëpër bllok. Pra princi ka kohë që është mediatik dhe për lidhjen e re dhe për gjitha. Mbase princi tani do të bëhet i famshëm. Po jo, edhe një, po jo, jo. Dgjoj, është drejta juaj të aludoni si të doni. Jo, nuk aludoj, po të kthej një përgjigje që çfarë interesi ka princi. Po çfarë interesi ka të nxirrë videon më? Ne jemi media. Po mund ta pranoj, sepse fjalët e jes kanë në aspektin e emocionit. Meqë po më që ta them, në media video ka ardhur para, pra. Para, se të nxirë të policia. Dhe ne dim të gjithë. Madje Shqipëria Live ka qenë live në televizion dhe andë po vjen një video para denoncimit. Si e shpjegon këtë që video ka ardhur në media para denoncimit? Ato të shi, sepse është një kërkesë që kërkon në hetimin. Nga doli video. Po pa tjetër që si është bërë punë e videove në Shqipëri e dim. Por ju vetëm po qikori momentin që lëviz Elja, dhe si që tha,
çfarë interesi kishte aty dhe çfarë lidhje kishte shkollimi apo tashi ka dhe ato princin e buk. Princi nuk ka shtas aspektin ekonomik dhe financiar ashtu. Lutem zoti Spaje. Lutem avokati s'ka folur fare. Ju lutem. E të mëshme do ishte të ta kishim princin e varfër. E të mëshme do ishte të ta kishim princin e varfër. Ose të ishim ne më të pastë. Ja ta përfshijmë edhe avokatin, ju lutem. Avokat tani vendimi i fundit është që çifti duhet të mbajë 5 metra distancë nga njëri tjetri. Flas për vendimin e gjykatës i dhën vetëm pak minuta më parë. Dhe princi kur të takoj fëmijën duhet jetë pranishtë me dadoja. Atëherë, gjykata e shkallës parë Tiranë, dhomat civile, sepse urdhri mbrojtjes gjithmonë gjykohet nga gjykata civile. Mm-hmm. Në rastin konkret, pala e paditur edhe paditësi do të mbajnë distancë njëri me tjetrin, por duhet kemi parasysh që ky urdhër mbrojtje është i menjëhershëm që palët të parandalojnë të kryejnë ndonjë vepër penale apo dëmtim fizik njëra tjetrës, mm-hmm. por brenda 20 ditëve nga dita kur është lëshuar ky urdhër mbrojtje, pra i menjëhershëm, mm-hmm. palët do të ri takohen përsëri në dyert të gjykatës për të vërtetuar nëse kemi të pasur me një dhunë normale, pra kemi të bëjmë me fakte konkrete që kush është fajtori i kësaj të ngjarje dhe të rishikohet përsëri urdhri i mbrojtjes i menjëhershëm nëse do të vërtetohet brenda 20 ditëve. Mm-hmm. Në seancën që do të zhvillohet, gjykata mund të vendosë dhe akt ekspertimi, pra psikolog, cila nga palët të është të dëmtuar, kush është viktima reale kësaj të ngjarje. Gjykata përsëri mund të marrë dhe provat të tjera nga palët, të cilët mund t'ja depozitojnë gjykatës. Duhet kemi parasysh që gjykata në rastin konkret është pasive. Palët janë aktiv, pasi cila nga palët duhet të parashtrojë dhe të paraqesë gjykatës çdo provë që e favorizon atë. Avokat, në lidhje me kujdestarin e princeshës, e Geraldinës. Jo, nuk kemi të bëjmë në një republikë parlamentare që jemi, duhet të kemi parasysh që ligji nuk shikon cilësitë, por shikon fëmin. Dhe konventat tona të cilët i kemi ratifikuar në Republikën e Shqipërisë, në interesin më i lartë i fëmijës, nuk shikohet në rastin konkret, por shikohet në zgjidhjen e martesës, që do të merren edhe ato prova në rast se kemi dhe dhuna vazhdon. Ju tha do të shqyrtohen të gjitha provat për sa i përket dhunës së ushtruar. Është videoja konkrete, pra videoja në këtë rast që është publikuar tashmë? Videoja është një lloj prove? Incident. Nuk kemi të bëjmë me provë pra goditje. Më fal avokat, me datë 21 prill është vendosur seanca e nxjerrjes së vendimit për urdhrin e mbrojtjes. Me 21 prill. Me 21 prill. Okay. 21 prill, jo, mos duhet të jetë brenda 20 ditëve. Brenda 21 mars, mos është. 21 mars, se i vi. Okej, atëherë të vëmë përgjigjim, atëherë. Më fal, më fal, 21 mars. 21 mars duhet të jetë brenda 20 ditëve, s'mundet. Pra duhet të kemi parasysh edhe këtë. Ligjvendësi ka vendosur një kriter të posaçëm që vërtetimi i urdhit të mbrojtjes më njëhershëm duhet të bëhet brenda 20 ditëve. Me kalimin e afatit 20 ditëve, atëherë do të thotë që edhe ai urdhi më njëhershëm. Ajo video që u transmetua ka dhunë brenda, pra mund të cilësohet si dhunshëm dhe të merret si element? Jo, duhet të kemi parasysh që tani këtu kemi masa paraprake, nuk do të thotë që aty e konstatojmë dhunë. Pra, ne shikojmë që kemi një incident, kemi një konflikt, por nuk kemi të bëjmë me dhunën. Mm-hmm. Që të ushtrohet dhunë dhe të kemi dhunën reale, do të thotë që grushti apo personi është dëmtuar nga dhuna e ushtruar. Dhe duhet kemi parasysh që cenimi integritetit fizik i personit ka edhe elemente të tjera të cilët në rastin konkret nuk i shikojmë që ka dhunë në kuptimin e drejt për së drejt fjalës, por nga incidenti se cila palë mund të interpretoj dhunën ashtu se të që intereson asajt. Dëgjoj që është një video e dhunshme, është një video e dhunshme, nuk ka dhunë, nuk e kuptoj, çfarë do të thotë. E dhunshme nuk ka dhunë. Pra kush ushtron dhunën? Në të gjitha dimensionet është e dhunshme, që vetëm nuk mund të themi nuk ka dhunë. Aty ka dhunë fizike, emocionale, psikologjike, ka ofeza. Do duhet të ndihmoja me një rast. Faleminderit, ndihmo. Video e rrajave është konsideruar plagosje e lehtë. Është skandalon se patjetër dhe Liami është dënuar sa që është dënuar aty i inceneratorëve. Qimi të pamjet nuk do të pak çaste. Do të mund të shohim edhe një herë do të pak çaste. Pamjet e Elia Zaharis në gjykat kanë përshtypjen edhe duket që paktën nga pamjet duket goxha. Tani që princi dhunohet në atë video, princi dhunohet, se mua më bën shumë çudi, nuk ka lidhje fare ku qëndrojmë ne dhe në çfarë ne besojmë dhe a besojmë ne që ajo shpulla Elias e vrau shumë princin që dukej sikur princi kishte hyrë nga katërt. Ka një gjë të rëndësishme. Gjatësa është, por ajo e dhunoi fizikisht. Kjo është vërtet. Po Elia ka ndërkaj shenja dhune vet. Patjetër, un po them po flas për video tani. Mua më thuhet që kjo video s'është e dhunshme. Por këtë va garantoj ju, nuk mund ta imagjinoni, domethënë ushtro ka dhunë princi. Nëse dy shenja në krah ka 1 milion forma për të marrë, mos të është e pamundur pikërisht. Mos të bien viktime kësaj dhe ne nuk duhet të bien viktime disa aspekteve. Jo, vetëm u shpje viktimë për këtë rast. Po më le të them edhe më dëgjoj.
Një gafë që nuk duhet ta bëjmë është ta kufizojmë këtë si një diskutim feminizmi apo maskilizmi. Nuk ka, nuk duhet ta shohim simbolikën. Jo, është dhunë. Po dhuna është dhunë, po ti e dhunë sapo është gjetur nga simbolika. Nuk duhet ta ketë, nuk duhet ta ketë simbolikën. Po as palët që kanë marrë njerëzit se vëre thua një argument pro princit je me princin. Thuaj një argument pro Elias, je feminist. Nuk ka. Në këtë moment po diskutojmë dy njerëz që kanë fatin e keq në pikën më të vështirë të jetës syre, të jenë persona publik dhe të jenë objekt gjykimi. Tani, ne duhet bëjmë një hap më pas. Zgjidhja e martesës është bërë në mënyrë civile, siç e dim nga të gjithë. Megjithatë, princi, duke qenë fare i ndërgjeshëm për simbolikën e veprimeve të veta, ne duhet bëjmë një pyetje në këto momente. Ai e ka ditur shumë mirë se çfarë impakti publik do të kishte dalja e tij në publik me partnerën e re. Pas një marrëdhënie të mbaruar. Pyetja ime është për zotin Spahia dhe për këtë tjetër që mund të flasin në emër të oborrit mbretëror. A kanë indicie dhe a ka qenë ky një reagim në thonjza kundër reagimit dhe hakmarrës ndaj veprimeve që mund të ketë bërë zonja Zaharia më herët? False, e bëri pyetjen pak të komplikuar për ta kuptuar thjesht. Ti po thua kjo video edhe gjithçka ndodhi mos është një reagim për vëxheset apo jo, një gjë më përpara se daljes publike. Pra a ka bërë diçka? Elia mund të ketë reaguar keq për lidhjen e re të princit. Jo, më përpara asaj. Tash themet e showbizit thonë që princi dhe dashura e kanë qenë para ndarjes. U them që zoti Spahia e kuptoi, ndoshta. Po mirë, na thuaj edhe pak më qartë. Absolutisht, domethënë çështja e procesit divorcit të princit me Elen e din pothuajse gjithë publiku. Po. Dhe asnjëherë nuk u prononcuan për detajet rreth këtij divorci, as princi, as Elia. Dhe kjo ishte ana e dhimbshme që po ndashin, sepse pse u ndan? Pse u ndan? Dëgjoj. Pse u ndan? A meritonin shqiptarët një shpjegim për këtë? Por ama vetëm ta dini, se mund të mbetet edhe tyre pra shko sa gjithçka tjetër kanë bërë publike tani. Në traditë. Pra pse u ndan? Mbaroi dashuria. Domethënë kjo mbaroi dashuria. Në traditën e familjeve mbretërore, mbreti nuk martohet me një bashkombëse të tij, se e konsideron motër. Dhe këtë praktik e ndjekin të gjitha mbretërinë, dhe fatmirësisht ajo periudhë e mbretërisë që ishte në Shqipëri u aplikua. Mbreti Zog ka pas oferta, vajza jashtëzakonisht kohës që i plotësonin të gjitha konditat, por pra u martua për dashuri, sakrifikoi për dashuri. Jo, sepse u martua me mbretreshin Geraldin nga Austria, një kontesh, edhe ajo i dha një famë të jashtëzakonshme edhe Shqipërisë. Po, kjo është e kaluar, është histori, dhe ne intereson aktualiteti. Ju lutem. Pastaj, këte e ndoqi edhe mbreti Leka, që mbretëresha Suzan ka qenë nga Australia. Po. Që t'jemi të sinqert me ju dhe me publikun. Të gjithë në mbretërore të mështetësit e kësaj alternative, po, e familjes mbretërore, kena patur dëshirë që kjo të vazhdoje si edhe me princin Leka. Pra që princ Leka pra, të merte një grua, një bashkëshorte, jo nga Shqipëria. Mbretërore, jo që ka rënë nga fronin, nga lufta e dytë botërore, etj. Kjo nuk ndodhi. Princi u dashurua me Elian. Pra, një gjë se martesat nga njëherë janë edhe interesat kombëtare, interesat politike, interesat edhe imazhi i tij. Dhe mbretëresha Geraldine ja ka rrit imazhin mbretit Zog. Kjo është vërtet dakord. Është vërtet. Se s'po ta thua. Fal, ja ta them unë se çfarë them. Nëse e keni lënë të prerë, po jep kontekstin. Allahu mbretëror ka qenë kundër martesës. Ishte një variant, po jep kontekstin e sakrificës që ka bërë për se mbreti ishte gjatë. Mbreti ishte akoma jetonte. Dhe dëshira jonë ishte të vazhdojë tradita. Pastaj një ndërmjet me ishte që na sugjeruan dy vajza të mrekullueshme të personaliteteve të Kosovës, që do u bënin. Edhe kjo nuk funksionoi. Dhe princi, pra, si thosh, zgjodhi të njëoja tek këtë që kishin njëoj. Mesazhi ishte princi zgjodhi me zemër. Po, bravo. Zgjodhi me zemër, edhe kjo tash ne sigurisht pra duke u nisur edhe nga shumë paragjykime, me thënë atë që është, ne kishim dëshirë që mos vazhdonte me një vajzë nga Shqipëria. E mori. Tash jeta e tyne, po kanë bënë një dasëm që është gati i afrohet edhe dasmës së mbretit Zog. Po e mbajmë mend. Pra e mbajmë mend të gjithë dhe kjo është gjë e mirë popullit shqiptar. Pra, e rriti imazhin e familjes mbretërore, të princit, të Elias edhe të Shqipërisë. Iri këtu në mendit opinionit publik. Dhe kjo është ajo që ne na vret më shumë. Mirë se e mori, mirë që bëri gjithë këtë dasëm, po pse duhet natë? Vjen një moment se ato nuk mund të bëhen publike arsyet. Po vjen një moment që nuk mund të ecet.
Pra nuk funksionon më lidhja me styrë, martesa. Nuk funksionon. Dhe zgjodhen në mënyrën ma civile, në mënyrën ma qytetare, në mënyrën ma dinjitoze me përqenë dhe bëjnë ma qytetarë në dinjitoze pëse u përfundua kërë. Pëse pra pa ta të prasë, pëse ajo kamra, ajo kamra që ka fillu dhuna që nga momentin, nërsi shikoni shkallet, aja është duke zbrit nga kati dytë edhe është për te. Kam një pytje për ju. Po i rikthejm pytjes parë, se ndoshta nuk u kuptua. A ka qenë një mesazh i koduar publikimi i marrëdhënies së re nga ana e princit për të thënë që shkaqet e divorcit kanë ardhur për veprime të zonjës Zaharia? Dëgjoj. Unë vetë një gjë po të garantoj. Në gjithë këtë histori, i edukuar po mesazh. Absolutisht, në gjithë këtë histori princi janë shkretësisht i pafajshëm, ka toleruar për i vite, i pafajshëm gjithë të curinë për të. Në një konflikt kam fajtë të dhjetë sëllë. Në një mërë, nuk ka... Cile është përgjigje Flavio Thuaj? Nuk e ka ushtruar. E kanë kapur nga momenti këtë me dhjetë sëllë. Se më thjeshtë ishte të që më zbëjkë shumë? Apo dhe ti kështë në mbretë. Ina, ju lutem se së shbash bisedi me ju të përfshime dhe avokatin. Avokatin, dhe në këtë moment e pikat të tjera për cilat ja vlen të analizojmë? Po, në procesin civil për zgjidhjen e martesës, fajësia nuk do të thotë diçka. Pra, kush ka iniciuar nuk është diçka për gjykatën. Unë mendoj se dhuna e ushtruar nuk ka ndonjë kuptim për gjykatën, për sa i përket zgjidhjes së martesës. Për sa i përket pastaj marrëveshjes që kanë bërë palët përpara notarit, gjykata nuk e ka për detyrim që ndonjëherë pranon marrëveshjen, sepse kur kemi një fëmijë të mitur, gjykata gjithmonë shikon interesin më i lartë i fëmisë së miturit. Pra pavarësisht marrëveshjes që mund të kenë arritur ata. Ka përcaktuar procesin, ka rrezuar, ju lutem një sekond, ka mundësi se ka ndodhur gjykata për shkak të një marrëveshje e cila nuk kishte interesin më të lartë të fëmijës dhe pasurisë për fëmijën edhe raste të tjera. Gjykata ka rrezuar dhe palët janë detyruar të nisin proces nga e parë gjyqësor. Pra do të thotë, jo marrëveshja që kanë bërë palët është ligj. Pra, kurse të kemi të bëjmë interesin e një fëmije të mitur, dhe kur kemi të interesin... Dhe prandaj gjykata ka vendosur që princi të atakoj në prani të dadosh. Urdhëro? Dhe prandaj gjykata së fundmi ka vendosur që princi të atakoj vajzën në prani të dadosh. Pa tjetër, për një palë të tjetë, për unë mendoj se dhe zyra përmbarimore duhet ishte një institucion tjetër, shtetëror, po gjithsesi po e ka vendosur... Se kjo dado janë avokatën që ku ka lindur. Kemi mundësi të përfitojmë sërisë së bashku. Shumë faleminderit deri në fund. Faleminderit shumë, faleminderit që qëndruat me ne deri në fund. Dua të them që është shumë e rëndësishme që një martesë mund të zgjidhet për çfarëdo lloj arsye që një njeri dëshiron që të përfundojë këtë martesë. S'ka më dashuri, s'duam të rrim më bashkë. Paralelisht, çfarë më shqetëson si kontradiksion është e mori si e mori se atë donte. Pra, ne bijem të akord që princi të merrte një grua dhe pa dashuri, vetëm se vinte nga një familje mbretërore të tjerë, dhe prap prano kemi një divorc me shumë lehtësi. Që do të thotë do të ishte po aq e rëndë një divorc në familje mbretërore. Pastaj, okay, gjithë të këshiltar, nga Elia, me gjithë respektin për artistin që është, kemi fotografe në princit, tani unë nuk e kuptoj princi, por rebelohet ndaj oborrit, apo ndaj grave të ti. Se mua më duket më shumë si një rebelim ndaj oborrit, dhe ndoshta princi nuk e mban dot më këtë peshën, dhe ashtu këshu nuk është e ka në një rëndësia, kupton se ne nuk si jemi mbretëri. Po, është shumë kontradiktorë të thua që a i duhet të martoj strategikisht, dhe në këtë moment nuk duhet të pranoj një divorc. Edhe në zgjedhjen e dytë që ka bërë princi nuk ka qenë aq strategjike, ka qenë po prapë kundrejt ndjenjave. A ka mundësi të edhe diçka? Që unë jam dakord në të gjitha përrallat, ne marrim vesh që princi merr gjithmonë atë të varfrën se e do, kështu që princi është brenda pritshmërive të çdo vajze të vogël deri këtu. Pastaj kur futet pallati kemi një problem. Elementi trashëgiminë se më lejon. Po, edhe këtë, me një herë, 1 minutë këta dhe kalojmë. Një minutë shumë, 30 sekunda. Prit. Shumë. Duhet të kuptoj që gjithë kjo është një ngjarje me ndodhje në Shqipëri, edhe për statusin që kishte princi, edhe bashortja e tij, edhe si aktor, edhe këto. Me një herë u fut politika, segmentet e politikës dhe segmentet e medias. Dhe dramatizuan aq shumë këtë. Se e politizua, e politizua. Qëfar titulli ka? Tjetër, se që ka për politika nuk i hymë kësaj. Ligjo, denigrimi, ligjo, kena histori të dhimshme, se mbreti Zog që ka qenë mbret në front, u anatomua për 45 vjetë. Nëse princi bën një martesë të dytë dhe bën një fëmi, mashkull, trashëgimia, si funksionon në këtë rast? Kalon djalit apo vajzës? Ato qëfar edhe tituit, edhe Elias, edhe princeshës Vogel, ja kalan edhe në kontratë edhe në marveshje edhe për zgjidhje.
Pra ka qenë e mirë trajtuar Elja në të gjitha drejtimet. Po nëse ai krijon një familje tjetër. A çështje tjetër pastaj. Martesa pra, dytë. Martesa tjetër është krejtësisht tjetër që s'ka të bëjë me këtë. Princi ja ka plotësuar të gjitha kërkesat që mund edhe kjo, jo se kapet gjykata. Pra trashëgimin zyrtare me zyrtari potencial që mund të jetë fëmia i dytë. Nëse lind një djalë. A çështje tjetër më edhe një nuk duhet hyrë në këtë debat. Po nuk duhet, po prit një herë se ju e keni menë kë fotografa dje ndërkohë që është kjo akoma. Ti, maksimumi deri në Kosovë. Do nisën nga Kosova. Jo, jo, unë po them që marrveshja nuk është detyrim për gjykatën gjatë procesit, por kjo për ta lehtësuar procesin në kontaktet e vazhdueshme të këtyre. A mund të prishet ajo marrveshje nëse pas nesër princi martohet me fotografen, bën një djalë dhe fal. Ja, në çdo tjetër nëse princi ka në gjak xhetësie si për njeriu edhe ka bë vrasje. Shifet. Ne presim nga prit. Jo, prit. Ora be paçem me dëgjo. Ai prandaj po thoma qytetar, se be paçem shqiptar, a thu nuk ishte fiziku në princip ju këtu ta marrë. Faleminderit shumë. Po shqiptari, shqiptari ka shqiptar. Jo, jo, jo. Ai është prit dhe shqiptarët janë të çibaj për shqiptarët. Edicioni lajmeve më herë më pas. Po jo, po pikërisht ka respektu femrën.